dhurat të drejtën time si qytetare për të votuar. Uroj shumë që fituesit që do dalin nga këto zgjedhje vërtet punojnë për të mirën e qytetarëve të këtij vendi. Shpresoj që edhe ka me pas normalisht më shumë vende të reja të punës më shumë, liberalizimi vizave, gjitha këto tjerat, për një të armë sa më të mirë për neve dhe për gjithë Kosovën. Po prisum diçka më mirë të armën për fëmijët tonë, për krejt popullin shqiptar. Po sigurisht këto zgjedhje nuk kanë një parti, nuk kanë mi definuar si fituese, presum që këta që sa di zgjedhim me boni kompromis edhe marrveshje me gjithë midis veti. Presim njojë që jenë bloku totalisht. Besim me miqton me i rekuperu pak mardhonjët e tjera, e tjera, e tjera. Në da shumë pak presë. Pse? Ja, në zhënyu që i zetë jetë komunu që kemi qenë Kuvajt. Mas i zetë jetë mas luftës, po njerë ishtë krejtë halë dhe shushni s'kanë të shtuar.